Koordinatori Bindjes Demokratike, Astrid Patozi, ka zhvilluar një takim me qytetarët e Durrësit, ku ka prezantuar kandidatën e kësaj force politike për këtë bashki, Balbona Sakollari. Gjatë fjalës së tij, ai ka theksuar se Bindja Demokratike është parti e vlerave të vërteta, një alternativë serioze, e cila dallon nga ofertat e vjetra politike në vend, të cilat kanë zbehur shpresën e shqiptarëve. Balbona përfaqëson një model të ri politik në Shqipëri. Në radhë të parë, ajo reflekton fizionomin e këtij qyteti, respekton qytetarinë e Durrësit, duke plotësuar pritshmëritë pas këtyre viteve keq qeverisjeje. Unë ndjehem sinqerisht shumë i nderuar që jam demokrat Balbona Sakollari, e cila është përzgjedhja jonë për Durrësin dhe unë mendoj që është një kandidaturë që respekton në radhë të parë fizionomin e këtij qyteti, respekton qytetarinë e Durrësit dhe respekton pritshmëritë që ky qytet ka pas shumë vitesh keq qeverisje. Ndërsa kandidatja e Bindjes Demokratike për Bashkinë Durrës, Balbona Sakollari, shpalosi programin e saj duke vënë theksin tek një administrim efikas i institucionit të qeverisjes vendore. Prioritet për të mbetet turizmi, tërheqja e investimeve të huaja, infrastruktura dhe afrimi ekspertëve pranë funksioneve publike. Pra, një ka një ka kërësuar programin ti, është përbëshim për shmëribi turizmi. Pse, sepse ajo është baza të mu, dhe pësoj e të qime të të, është baza e shmëribi ekonomik të Durrësi. Një pikë tjetër shkërëncishme programi do të tërheqja e investimeve, të huaja, kandidatja për kryebashkiake u përgjigj në fund edhe disa pyetjeve të simpatizantëve, të cilët shfaqën interes mbi mënyrën si do të merrni zgjidhje disa prej problematikave të trashëguara ndër vite në qytetin bregdetar.